Gjykata e Fierit ka dënuar me një vit burg këngëtarin Luiz Ejlli dhe me 18 muaj burg fatmir Abduramanin për falsifikim të një deklarate notariale e cila u përdor për të justifikuar pasuritë e Abduramanit. Ky vendim erdhi pas hetimit të prokurisë së Lushnjës, që zbuloi se dy pandehorit në bashkëpunim me njëri tjetrin kryuan një deklaratë falsifikuar për të mbuluar burimet e pasurisë së Abduramanit, sekuestruar gjatë hetimeve për pastrim parash. Ejlli edhe pas heqjes së licencës për në noteri kishte ruajtur vulat dhe mjetet për të falsifikuar dokumentet. Ai bashkëpunoi me Abduramanin për të krijuar deklaratën, e cila u dorëzua në prokurinë e Lushnjës në shkurt 2022. Hetimet zbuluan se të dhënat në dokument ishin të pavërteta dhe krijoheshin për të manipuluar autoritetet. Deklarata u përdor nga Abduramani për të justifikuar pasurinë e tij, e cila ishte objekt i hetimit për mundësinë e pastrimit të parave dhe përfutimit të pasurisë në mënyrë paligjshme. Gjatë hetimeve u vërtetua se të dhënat në deklaratën notariale të falsifikuara nuk ishin bazë ligjore dhe kishin krijuar me qëllim për të mbuluar veprimet paligjshme të Abduramanit. Gjykata e Fierit, duke marrë parasysh dëmin e shkaktuar dhe rëndësinë e mbrojtjes së ligjit, ka vendosur dënimet për kace ndaj pandehurve. Ejlli është dënuar me 1 vit burg, ndërsa Abduramani me 18 muaj burg, duke marrë parasysh edhe bashkëpunimin e tij gjatë hetimeve.